plakëve u shpëtuan, por ju edhe tymet i cili u përhap me shpejtësi të madhe. Andaj, kjo bëri që shumë të moshuar që jetojnë brenda shtëpisë të tyre në kryeqytet të marrin trajtim mjekësor. Gjithë kjo pasi tymi i zjarrit që shpërtheu brenda njerëz prej dhomave të objektit ku po qëndronin ata u avështirësoi frymarrjen. Po mirë tash për tash këtë mirë, na din s'ka dëmon pasojë, vetë çau ka çatu çaje baroka, ti të të nisi për hapët. Ka pas plot, po për në vesh shumë janë, na din. Kreç. Pavarësisht se kërkuan ndihmë, ata nuk morën lëndime të rënda. Të gjithë janë evakuuar, domethënë të gjithë janë të sigurt për momentin, të gjithë banorët në shtëpinë e pleqshve. Me largimin nga këtu ata u vendosën përkohësisht në objektin gjitur ti, derisa kryetari përparim Rama bëri të ditur se janë në komunikim edhe me odën e hotelierisë. Gjë që në rast se është e nevojshme, ata do të transferohen edhe në për hotele. Ani se zjarri u arrit të lokalizohet me kohë, ende nuk dihet se cilët kanë qenë shkaktarët e shpërthimit të ti.